Donaldi u interesua për të dhe Beatrix bëri namin. Vjen reagimi par i Bora Zemanit dhe lë të gjithë fansat pa fjal. Kur shtëpia më e famshme po vlon mbi emrin e saj, Bora ka bërë një reagim. Teksa përflitë historia e refuzimit të Trixës në shtëpi, shkaku i një shakaje me emrin e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bora ka hedhur në TikTok një video, në një mal kolazhesh me zëra që e përmendin emrin e saj. Ajo duket e konfuzuar në video, flitet vetëm për të dhe vetëm për këtë gjë. Bora po e përjeton kështu, përmendjen e emrit të saj, vazhdimisht në Big Brother. Ajo poston video fani, duke treguar se nuk janë djenë se kush përmend emrin e saj. Thank you.